stop në televizion e klan, veç korupcionit në spitalin Shefqet Ndroshi, ndorin pa edhe një problem tjetër, si që është mungesa e ushqimit, paktën nga mesajet e pacientes. Nëse nuk ka probleme, zonë ministra, dhe është një ushqimi mirë, si shtot kryeministri. Të gjitha spitalet në vëndin tonë ofrojnë ushqimin. Dikush, pra, një pjesë e spitaleve ofrohen në përmjet shërbimit catering, pra është në përmjet një kontrate, ashtu si kurse e ofron pra dhe spitali Shefqet Ndroqi, janë një pjesë e spitaleve të tjera të cilët e kryejnë pra këtë shërbim pra në përmjet stafeve tyre dhe guzhinave në spitale. Ende nuk kanë arritur që të realizojmë pra një kontraktim me të tretë. Përsa i përket spitalit Shefqet Ndroqi, por edhe spitalit infektiv, edhe ati COVID-3, ka qënë një vendimarje e vetë strukturave të spitaleve për të lejuar një, po themi, për të patur një kanal të komunikimit me familjarët edhe në aspekte të ushqimit apo ndërresave. Dhe regulli i përgjithshëm në spitale për para pandemis, por edhe në spitalet që nuk ofrojnë shërbime për pacientë të prekur COVID, është që të mos lejojnë ushqime nga jashtë. Sepse duhet kuptojmë diçka, që në spitale ti trajtohesh me dieta të përcaktuara kalorike. Dhe nuk lejohet që një pacient, për shembull, i cili ka apo trajtohet nga smundja e diabetit, siç ishte dhe rasti i zonjës në fjalë, të mundet të marrë kalori të tepërta që mund me terapitë e mjekimit të krijojnë pra problematika të tjera shëndetësore. Dhe është vendosur nga vetë mjekët, për arsye edhe të faktit që pandemia ka përballur, ka krijuar edhe një lloj, po themi, gjendje jo të mirë emocionale, fakti që pacientët nuk i takojnë familjarët e tyre siç rëndom ka ndodhur në spitale ku vinin vizita, ku kishin kontakte, dhe ka qenë një mënyrë për t'i qenë dhe për t'i qëndruar afër familjarit duke i shërbyer edhe nëpërmjet pra sjelljes së ushqimeve, por jo sepse spitali apo shteti nuk e garanton dhe nuk financon për këto për ushqimin në spitale. Por sepse ka qenë një kërkesë e familjarëve dhe një kërkesë që është pranuar nga stafet e spitaleve. Sigurisht që çfarë ka ndodhur, na ka bërë ne për të reflektuar dhe më shumë dhe për të ndërmarrë masa të mëtejshme për të bërë një sistem të kontrollit segmentar në të gjitha hallkat e ushtrimit të shërbimit të kujdesit infermjeror dhe atyre të shërbimit mjekësor. Dhe patjetër që sa i përket korrektësisë së ofrimit shërbimit nga stafet tona, kjo nuk duhet vihet në dyshim, pasi nuk mundet asesi që raste të tilla të hedhin poshtë punën e madhe që bëhet nga stafet tona mjekësore për mbi gjitha dhe punën e madhe që është bërë për të shpëtuar me mira e mira jetë në këto spitale. Faleminderit.